Me 406 vota pro, 97 kundër dhe 94 abstenime, Parlamenti Evropian ka miratuar ndryshimin e rregullorës për poseduesit e pasaportave serbe të lëshuar nga Drejtoria Koordinuese Serbe që banojnë në Kosovë, duke i përjashtuar ata nga kërkesat për viza. Amandamenti i lejon BE-s të përjashtojë bartësit e këtyre pasaportave nga kërkesa për vizë kur kalojnë kufijtë jashtëm të shteteve anëtare për qëndrim jo më shumë se 90 ditë në çdo periudhë. 180 ditore, raporton kështu European Eastern Balkans. Vendimi u miratua më parë nga Komiteti Parlamentit Evropian për Lirit Civile, Drejtsinë dhe Qështjet e Brendshme. Ajo ka marrë gjithashtu mbështetje nga Komiteti Përfaqësuesve të Përhershëm të Shteteve Anëtare në Këshillin e Bashkimit Evropian. Në Bruxelles dje u mor vendimi që zbatimi ujdive me Kosovë